ai që vërejt kohë të fundit disa hoxhallar janë nën presionin e ignoranteve të cilët neve gjithmonë na sulmojnë se nuk jemi shqiptar, sipas tyre, të me këne jemi arab ose turq, edhe këto hoxhallar për mi dëshmu si nuk janë, shkojnë bëjnë ekzibicionet të tipit, veshin plisa, sen, okej, okay, me vesh plisa, nuk ka kurgjo okej, okay, këtë e kena vesh plisa, mirë po, po më duke në pak si cirkuzon, të avutan, marin, shkojnë në për emisione me plisa, me fylla, me vitë qiftelia, se dhja i marin me veti, tirëqi. Po, është evidente se në kohën e fundit, sulme nda islamit, hoxhallarve, simboleve të islamit, janë të përhapuna, kanë marrë dhenë, sidomos në mediat elektronike, sa që nuk kalon një javë pa u bë top temë diçka në lidhje me islamin, ndonjë qendrim, ndonjë hoxhë, ndonjë fetva fetare, ndonjë rregull islam, ndonjë figurë kontroverze kështu me radhë. Dhe edhe është e vërtetë se hoxhallarët janë më të apostrofuarit në këto biseda. Edhe normalisht presioni publik që i bëhet islamit dhe figurave islame ishtin disa hoxhallar të bëjnë disa kompromise, të bëjnë disa koncesionet, shën pen, disa parime, duke synu një pjesë për tyre me një të mirë, duke tentu të vazbusin zemrat edhe t'i afrojnë ata. Dikush, jo, ka keq kuptim edhe i vetë mbi fen, edhe ka keq kuptim mbi rolin e fes në zhvillimin ton kombëtar, ka munges të informatave mbi vetë fejnë islame dhe ka munges të informatave mbi zhvillimin e islamin brenda trungut kombëtar shqiptar dhe rolin që ka islami edhe tash në këto sfidat bashkohore postmoderne me cilë balafashoj shoqëria, të gjitha shoqërit e si të mos shoqëria shqiptare. Edhe duke i pas parësish këtë të rëthona, shpesh herë na shohime për emisionet e ndryshme debative, ku disa njerës që thirën e mënd hoxës, flasin e mënd hoxës, me gjithë se ajo që ata flasin edhe qëndrime që ata i mbajnë edhe i publikojnë, nuk lidhen asesi me burimet e fejës islame, me Kur'anin fisnik edhe me porosit e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk përkojnë as pak me zhvillimin historik të islamit anë e kanë botës, edhe sidomos të na shqiptarët mbrenda këtyve 6 shekujve që është islami i pranishëm. Dhe këtë kjo na shtin neve me dyshu se këta njerëz që thirën e më të hoxhallëkut edhe mundohen të komptarizojnë islamin, edhe këta udheqës emisione që thrasin njerëz të këtil jo kompetent edhe që nuk janë të thirrur të flasin emën të islamit, sepse na në vendet tona kemi institucione zyrtare për që përfaqësojnë islamin dhe muslimanët, dhe për temat klasike të fesë islame, nëse donë qëndrim zyrtar, i ki bashkit islame. Edhe për tyre mund marrish për shembull qëndrimin fetar mbi punën e ezanit, mbi punën e namazit, mbi punën e mbulesës, e jo të marrësh njerëz kontradiktor, kontravers, njerëz me dosje të dyshimt edhe... Në probleme mendore. Në përmes tyre, do më thonë të mundohesh të kalesh një agent që ti e ki edhe të kryesh një loj hutije. Shifne, realisht, hutija kryot të këtë pa përcaktumt. Hutija kryot të ata që kanë një loj fobije nda islamit, përshkak ignorancës që kanë, përshkak gjunave që anë gjytë në të, përshkak problemeve personale që kanë, kurse shumica dërmuese e shoqërisë, dhe më thonë, shqiptare në Kosovë, Maqedoni edhe në Shqipëri, ata nuk i pranejnë këto loj bisedash, muabetesh, rrëth islamit si relevante. Edhe asë kush, dhe më thonë, nuk e merë serioze qëndrimin e dikujt që thiret si hoqë, dhe thotë se namazi, dhe më thonë, nuk ka rëndësi në islam. Kur kush si a merë, sepse se cili njeri, musliman dhe jo musliman shqiptar, e din se namazi është shtylla e islamit. Këna me arritë ajo pikë. Edhe për këtë, si shembull e solla, për me të regu, dhe më dhënë se nuk mundet në këtë formë ata me imponu, për shembull, një agent ku tentojnë të paraqesin një islam pa islam, një islam pa regula islame, një islam amorf, pa formë, një islam pa përmbajtje, një islam pa regula, një islam pa adhurime. Një fe, realisht, pa adhurime që normalisht
kjo nuk ka mundësi me kaluar, nuk ka mundësi vetë vetiu me ekzistu si, si teorema, dhe në mësë klasin, në më thonë si diçka me madhe se kjo. Por, ata nuk e di pse nuk dojnë me kuptu se kjo forme komunikimit që ata janë duke përdor dhe keq përdorimi i mas medias për tentu me shpërla trurin e njerëzve dhe për të paraqit muslimant fetar në këtë rast praktikant e fes si njerëz radikale dhe ekstremist dhe se, si njerëz që e kanë keq kuptu fejnë e vetë e mos flasim për fenomenet tjera shoqërore, demokracinë e kështu më radhë, janë tentativa dhe mund që kanë shku hoqë edhe në gjithaj investim që është bo edhe në figura, në resurse njerëzore, edhe në resurse ekonomike, dhe në edhe pare që janë hargju, edhe emisionet që janë hargju, edhe njerëzit që kanë marë përsi për bajrakin e këtyre agendave, kalimin e këtyre agendave në shoqërit tona, nuk e di pse se dojnë me kuptu se s'kanë kalu edhe nuk kanë sukses edhe nuk kanë me pa sukses. Për dy arsye kryesore, e para është arsyeja domethënë se janë në nivel, domthonë asnjë debat, asnjë dilemë nuk ka fakte dhe argumente as fetare, as filozofike, as logjike, edhe as historike. Dhe e dyta është domethënë sepse rregulli fetar edhe Islami që ka mbijetuar domethënë 14 shekuj, tani është shekulli 15 islamik, në cilin Islami domethënë ekziston edhe zhvillohet. Ekziston dhe rritet. Sikur të kishte pas sukses, sikur të kishin pas sukses dilemat që janë hap vazhdimisht kundrejt Islamit në gjithë shekujt e kaluar, Islami deri tash do të zhdukej. Mirë po realisht ne jemi në një epokë historike ku Islami është feja me zgjerim më të madh në botë. Po vërtet. Edhe për shembull një gazetar i joni këtu dhe një figurë palaço që e merr në emision me bisedat e odave, dhe më thonë që i bëjnë ata, nuk mujnë me zëmbrapë si Islamin, kur për shembull shtëpi mediatike botnore, institucionet mëdhaja, me qindra, djetra dhe qindra akademik që mirën me studimin Islamit, nuk kanë mujtë me hudhë dilema që e zëmbrapë si Islamin edhe e demantojnë Islamin, e këta, dhe më thonë, në këta emisione, do arikan me zëmbrapë si Islamin, ose me aritë që muslimanët ndihen të rrezikuar dhe të dorëzohen, të nënshtrohen edhe ej na shpotoni se na marrum, kjo kanë kon këtë gabim e kanë mikon natë mashtrum. Përkundrazi, ajo që është duke ndodhur realisht në terren në tokat tona është se rinia, do thotë e cila është e mbrojtur prej keq përdorimit të sistemeve politike të kaluara, komunizëm e kështu me radhë, dhe që ka një liri dhe mund të mendimit dhe ka një guxim të ballafaqimit, ata vazhdimisht janë në kërkim të identitetit, përcaktimit identitor, dhe deshtëm në apo nuk deshtëm, si dhe mos ata deshtëm apo nuk deshtëm, duhet pranohet fakti se ata nuk mund me kalu faktin se Islami është pjesë përbërëse e përcaktimit identitar të popullit tonë. Edhe kjo shifet dhe më thonë, me nevojen për xhamia të reja, me praninë e përqindjes lartë xhamati të rinë për xhamia, me rikthimin e mbulesës islame me gjithë presionin e madh që bëhen domthonë kundër vajzave me xhamia në për shkollat mesme, punësime kështu me radhë, zhurma mediatike që bëhet kundër xhamiave, me gjithë këto situata shohim na se rinia djem edhe vajza ata vazhdojnë të rrisin interesimin e tyre për islamin dhe numri i tyre që kapen për fen dhe praktikimin e fes është në rritje sipër. Kjo është argumenti më i madh që e demonton dhe normalisht unë e kam thonë edhe në emision tjera, si duket edhe kjo i frustron ata. Do thotë dështimi i agjendës së tyre, mos arritja e qëllimeve, presioni që ja bëjnë donatorët aty, vej, ku i na dhonë parë, ku keni mri ju deri që 20 vjet, që 20 vjet jemi t'ju dhonë parë, ju Allah kur gjithë s'keni bo, atin, Allah njerëzit, Allah thirët e zonë, Allah njerëzit falen, bile rinia, po këthejt fes, e tash këto presione, ata normalisht i frustronë edhe i bon pak ma agresiv edhe i nxjerë nga jo verzioni i sofistikuar i luftës kundër islamit, edhe i bon agresiv, i bon zhurmë shumë, edhe i bon luftuar të drejt për drejt në islamit, faktisht i uaqer maskat, edhe i nxjerrin shesh ashtu si janë realisht ata. Ne të bon agresiv, ne kina këto emision, kina me shpalos këtë ato.